Krejt se ai, po. Tonë, po më thoni çka bo kështu? Zonin e ki si një farë tezaku i Xhemiles. Nuk e di kush është ajo, valla. Gruaja jem është ajo. A të më thonë pas më dhëndër, ha? Jo, po, për me po them, si kur një tezak i saj na ki zonin. Që shkina e në gjenë, no? A dinaj që dojshë më martu me të shkinë? Po. Vez, unë ku menu që është ai. Jo, këtë të është. E ku, e, Met? Hajde. A ku ka Aida në Kosova? Po në Kosovë dhe ka shkru sot. Po është një lla që kur është ku më ajo? Po shku që dy javë, tha dhe, edhe dy javë, tha ko me nejtë. Jo, dhe? Kom fol dje, sot, po shkruj me të, që dy ditë po shkruj. Se që? Po, masi WhatsApp, a di shka WhatsApp, Flamur? Jo. Se dina? Jo, valla, valla. Me telefon që shkruan burr, e Sikur ki Skype numrin e është. kina shkruan sikur SMS. Ah, Ma parë është. Sikur Skype është, mush me fol, me foto mush me qu fil ose këngë Po. ose çka. Ah. Po në Kosovë po shkruaj me Aitën, po më shkruan, po më kanë thënë çfarë po bëhet atje. A vëlla me Skype? Jo. S'është Ajo është krejt tjetër gjë me tjetër telefon. Tjetër gjë është. Ama për afërsisht si Skype, po, Po që me telefon e Flamur me ajo. telefon. Është me kompjuter. Unë e mirë, vëlla. E unë me pas për shembull numrin tënd Flamur, ti më kon WhatsApp, unë të shkruaj ty, më shkruan mu pa parë o krejt. Se që? Pas numrin e telefonit tënd. Mhm. Vëlla, me Aitën po shkruaj, po më kanë thënë, tha, mirë është, po që dy javë është atje, Nëse ka pas e verdhë kanë atje, pa i jej. kanë? Se verdhë. S'po të kuptoj. Se verdhë kanë. E jo, se kom vetë, sti. Që ajo hupi më metë. Që 3 muaj gati u shku vetë, 2 muaj. Di, vëlla. Sa të më shku dhe s'do më këthy më hiq. I kish, kom një që kish do shtrafe këto. Po, ro, kori plastike se shtini shupë. Jo për i me, kom një që i kish pas me shku në burg. Po djala, a pandinti, 30 korë plastike se ka beshtjellë në kvela dhe se ka pague. Ro, që ata plastiket e shtenë shupa.